presion. Stresi, kur të vije stresi, atëherë do bëj. Në në një në në një njohje Lidhje serioze, mi fjalë për jetën. Po, po jo, njohje do me thonë jam ty e njoh dika dhe nuk shkoj kështu majta zjathas. Po, jo, jo, po se ashtu, kupton, rrena në motër. Po. Po unë lidhje, isha në lidhje për njohje serioze, ro, po s'na ecën mos përputhi karakteri. E ke parasysh, se një një gocë tjetër serioze, kështu kontaktoni. A tu ndalosh? Ah, ke makinën këtu. Ik të rritë madhe zot. E më shoku jot tani se në Instagram i shi motrën. Ik ik vllai po ashtu, ik vazhdo. Jo, më jo, jo. Ah, Më sa kam bëj pak muhabet. Ta, po isha me këtë shokun. Respekt, ju përshëndes, ju rrit zoti, jena me Strezinjon, me albumin e fundit, e mysë në vendin, i shije motrën. E, Ah, pa të rrit zoti, ik, ishte në gjotë, no. Ja më mora më këtë burë se s'bëj diku shok të morë makinën e vet. ja po e ndezi pak autopilon ta tregoj Sa? pak në këngë të re. Tregoj shi motrën, ndalimi në vend ta ngjojmë.